Shikues të nderuar, jemi me podcastin e radhës Arena e Yjeve, I cili është prodhim I Telegrafit dhe çdo javë transmetohet edhe në RTV Dukazini. Përshëndetje për gjithë shikuesit tanë. Jo, si gjithmonë, pa fillu bashkëbisedimin, mos të harrojmë të I përmendim sponsorat tanë të cilët janë Golden Eagle, Ermyni dhe Exfis, ndërsa me neve është futbollisti I njohur nga Kosova, Milot Avdyli. Milot, mirë se vjen te Arena e Yjo. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Miloti është hale I ri, shumë I ri dhe ka karrierën përpara, por për këto vjet ka bajage karrierë, ka nisur në Kosovë, ka luajtur në Zvicër, në Ukrainë, tash është në Sloveni ku po shkëlqen me celljen në klub në ekip që I ka befasuar shumë njerëz për mënyrën e lojës dhe për sukseset që I ka pas. Për Milotin mund është për fol për asistat e tij, për shpejtësinë, për lojën, po kena me anis për fillimit, qysh e ka nis ky me futbollin. Kur ke vendosur më mirë me futbollin dhe kush ka qenë futboll? Me të thonë drejtën, na si familje jemi familje e madhe, në Voshtërre dhe gjithë gjemtë e miqës mi kanë luajt futboll e pe ty në ju inspiru e kom po të shku në trening dhe kom dashur ta dhënë me nga mas futbollit, e kom dashur shumë qysh I ri atë edhe ju kom bashkë gjithë gjemët miqës të mi. Voshtërre ke luajt futboll? Voshtërre me probleme me gjithë dikon që s'luajn futboll. Vërtet. Cila ka qenë mosha, 5 vjet, 6, 7, 8. Kur ju ke bashkëndit Kurdës? Jena te Kurda ke fillu, një shkollë që operon mes Prishtinës e fush Kosovës. Dikun ka mosha 8-9 vjeçarja kam nisë në shkollën e futbollit në Voshtërre. Po, Voshtërre fillimisht. Deri në moshën U15, deri në gjeneratën U15 kam luajtur në Voshtërre dhe pastaj kom vendos me shku në shkollën e futbollit Kurda. E kom pa që ka shumë talenta, në atë kohë kanë Milot Rashica, shumë lejtarë. U kom pe Voshtërës me emër. Po. Edhe kom dash me provu diçka jashtë Voshtërës. Normal. Atën edhe kom vendos me ju bashkangjit Kurdës. Pastaj deri në moshën U17 që se ai e ka vesh deri në moshën U17 nuk ka ma junior. Qysh ke kaluar këtë periudhë edhe a ke menuar që po shkoj për profesionist, tu I po edhe talentin edhe lojt? Po me të thonë drejtë nuk kanë ma ndryshe se ma larg familjes në Prishtinë. Unë jam rritë në Voshtërre kështu edhe kom dash me provu edhe vetën qysh më është re me dal me po qysh është. Po me të thonë drejtë nuk kanë një provojë mirë se e kom mësu te Kurda njët për disiplinën e tij edhe më ka ndihmu shumë. Edhe me thonë drejtë më ka ndihmu ma shumë fazën defanzive se më kom pak demlegani. Më ka ndihmu shumë ajo kohë. Deri në atë mosh besoj e kom pas një sukses mirë me Kurdën se jemi shpall dhe kampion në regionin e Prishtinës. Regioni I Prishtinës është më I fortë realisht se regionet tjera ka klube më të mëdha, fëmijë më shumë edhe e kem dy korrikun Amisadikun Prishtinën edhe zhvillohen lojë të forta edhe si region besoj që qëndron më mirë se të tjerë dhe për shkak ka bu mirë që u ardh, më provu me më të fortë I bjen. Prej Kurdës shkon te Trepça 89 dhe shumë shpejt shumë që I bashkangjitesh ekipit parë në një moshë të re. Tha do me thonë deri në 17 vjet, deri në 17 kadeta, do me thonë pe kadeta, thuj se bën hapin direkt në ekip të parë te Trepça 89 dhe shumë shpejt vjen edhe debutimi, me 17 vjet. Qysh e kujton këtë kohën te Trepça 89, pasi që kur fillove me luveq, ja nise mu bo emër gradualisht, Milot Avdyli. Po, me të kallëzu drejtën, kur jëm largu pe Kurdës, nuk është që më ka thirë Trepça 89, po e kom pa që po luajn talentat, bile në atë kohë edhe pak më herët që në shpallë dhe kampion I Kosovës, po ketë me lejtarë të ri. Shumë të riga pas me lejtarë të ri edhe për që ata kom vendos me ju bashkangjit juniorëve të Trepçës 89. Aty e kam pas trener Shpëtimi Trizin. Ai ka qenë më herët treneri U19 e juniorëve. Edhe kom vendos aty me ju bashkangjit juniorëve. Po s'm ka rrosh shumë me luajtë se 6 muaj, tani Shpëtimi Trizi po treneri I ekipes të parë. Edhe të ka marrë mendja. Edhe më herë më ka marrë në ekipën e parë. Domethënë, po ka ndodhur ajo fatkeqësia pandemia, domethënë edhe u ndërprej liga, nuk u luhesh. Po me të kallëzu drejt unë në atë kohë kur u ndërprej pandemia, veç nuk jëm nalë ku më shtru shumë,
edhe ku më shtrua dhe privat shumë me trener kondicional e kështu, edhe kur ju më kthy domethënë atë në treningat e parë, unë i ri, ma shumë energji e kështu, edhe që aty besoj e kom fitua dhe venin në 379, që ju morë shumë ma i pregadit, ka pas lejton normal, aty ju më konë armona e kështu që ju në shumë profesionista, po ju më konë edhe unë njoni pe tyne që nuk ju më ndalu, si dhe mos me kondicion. Debuton kundër Drenicës, qysh e mon me në lojnë e parë? Po, u konë normal. Emocion, Deshe, por u konë diçka që nuk e harroj kur u konë Drenicë, bilina konë të shty bash na dhe Drenica për mos me ronë pe lige. U konë në ndeshe që u dosh me fitu pa tjetër, e shena dhe ma ka si me thonë, ma ka hop rrugën ajo ndeshe, dhe ma thonë ma ka jep mundësin shpëtim i dirizi, për më ka inkuadru pej minutës parë. Gjo që se kom pi gjatë javës, me bon të rejten, po edhe ja kom shpërbi se kom bon deputim e kom bon me shënu gullin e parë. Po u kon gjenja, do me thonë që nuk e harroj asë njerë. Prej debutimit, ta në thuj se cilën ndeshje ke lu dhere 6-7 ndeshje. Po, i ka lu me zreqen. Po, i ke lu. Sot ka një mu që kjo mu rritë si lojtar, edhe sa e ke pas fështirë mu ambientu në ekip të parë për kundër moshës ka shtrej. Po normal, unë si 17 vjeçar u konë fështirë mu ambientu, po shqyqyr që kom pas shumë lejtar të ri, 379 edhe që më kanë ndimu, gjë që nuk java harroj, dhe mos kanë qenë lejtar që edhe që më konë generatën unë 21 Kosovës, kom tarës Armana, Nërmuja, i kom gjithë aty, edhe më kanë po mu si talent e kështu edhe më kanë një mu me thonë drejten, më kanë motivu shumë, theshin që po shumë potencial ty e kështu, po dujna me të një mu edhe normal që është një shtym shumë e mirë për mu. Lejtar të ri. Po, shtu që po normal, u kanë në gjenje mirë me të një mu dikush aty. 379 nuk priton me lujt me hetri edhe me lujt që është zhag, nuk e ndryshon një sistemin, vazhdon me met një për klubëve që ja ka dhënë hakun futbollit tonë, sidomos me lojtar të ri. Çdo vjet spaku 2-3 na i prezanton futbollit Kosovës. Sot mos harrojmë marrëm jasharin pjesë e kombëtarës, i dalëm pe shkollës futbollit atë, me thonë çdo vjet kanë një talent e nxjerr. Po. Edhe që ditë që ndalë kampion, i kanë pas Rëmbrojen, Muharremin, kanë pas Malokun, Dejan Musaj. Po. Për parin Mislia, me lu Janis, me lu mas, kështu ta mën me bo karrierë të mirë Janis atë, me thonë 379 është klubi që këtë rive, kush u shku, ka pas talent e ka pas mundësin me lu. 379 e ka një të mirë që nuk të hinë hak, dhe me thonë edhe ju beson shumë talenta punon me trener të shkollave, edhe momentin që është pak potenciale me e ta jep rostin në ekipin e parë, po. Mas 16 lojve, vendos me bu një hap të madh për ty, do me thonë mu largu për futbollit Kosovës, me shku në Zvicër, qysh erdhi te transferimit e Arao? Punat e transferimin e Arao u konë këtë spontanisht, u konë dhjetori i vitit 2020, edhe im konë një kohë që edhe nuk lujt shumë 379, edhe normal, si çdo i ri që ka qef me dal jashtë Kosovës, unë me të thonë drejtën një kom kontaktu një menaxher në Instagram vetë, ju konë me shuk në kafe, edhe du me përmend edhe publikisht menaxherin Leonard Berisha, i në Zvicër, dhe me thonë, i kom kontaktu në Instagram, i kom shku direkt në Instagram, i kom thonë që kom qef me dal jashtë Kosovës e kështu, ajo më kish pas njoft mu si talent e kështu, adin, po nuk më ka kontaktu se ka thonë, bilim ma herë që më konë me një agent tjetër. Edhe kur i kontaktova ato, i kalzova që qështu po du me dalë, kështu i shkon mirë bilin Zvicër. Tha po mëre, unë ty të kumë përcjellë shumë mëte, kështu shqyqë qërë puna dhe me më kontaktu mu direkt. Edhe i thashtë nëse i shbo puna, kisha doshtë në Arau. Se unë e njëfra ekipin e FC Araus pe Liri Dëmbolaj, ka shumë, po dhe dojnë e kom qytetarë. Me të lidhë krejt. Me të lidhë krejt puna dhe tani e kontaktova, qështu i thashtë që kom që me orë në Zvicër, kështu.
Po më e keqja u konë që u konë pandemia. Edhe nuk kam punu ambasadat e kështu viza nuk kam pas. Po ai ka insistu shumë. Ka u shku në për ambasada në për Shkope, kështu mi ka ndresh këtë dokumentat. Bile kur i kom të regu Bobit se qështu po duhe, se në në këtë vejt e kom po. Kur i kom thonë që qështu po mi qënë dokumenta për vizë, këtë online, se nuk punëshën. Bobit nuk i besoj ke, po zdeke me ma frish. Zdeke me ma frish, kështu, po kur e po që është ma serioze, do me thonë janë nisën punës dhe do me thonë për 2 javë u kry krejt puna, ma kanë që vizën, jumë nisë, i kom thonë klubit Trepshës të të nëse që shtu e kam një ofertë për, do me thonë jumë shku vesh 2 javë prova. Prova, po. Kur jumë shua që i kam pas 2 ndeshje mitësore. Kundër 2 ekipe matë moja, në Zvicër, Bazella dhe Young Boys. Bilin Bazella të kanë lujt tavla në gjoka, e dënë që për mua, në televizor mi, po. Edhe lujnë e dytë në prova, nuk unë fot këtë treneri. Në bank. Dhe me thonë, prit, dikun ka minuta 70, po mi kuadrën luj, unë 7 të njëtën gol. Tani u konë gjenë mirë se e deshe që bileti punën tonë e ke kryja. Po, normal. Kështë gole, edhe pe aty të më thonë, mas asaj ndeshe më kanë thonë që nuk du në asë me të lonë asë më këthy. Po, me ne. Dhe më thonë me herja ka njësë negociatat me Trepshën të Thenon. Edhe pse im konë pa kontrat me Trepshën të Thenon, po normal është ajo trenin kompenzimi. Po, trenin kompenzimi këtë, po. Po dhe më ka liru kështu me thonë drejten në presidenti Trepshës të Thenon. Abedin Zvejka, po. Po, ja di për nërë se nuk më ka bo problem për me shua. Aty më kanë qelë pe, aty më kanë qelë tani e ketru. Zakonisht ai Trepsa të Thenon nuk e bën shumë problem lejtarët me largu jashtë. E ka qëta interesant. Do të halon mu njek paka shumë që kjo do të më pagu. Po, do të më pagu. Do të pagu talent. Po, lypëm se halon nuk është treg shumë i madhë Kosova, jo se lëshej lejtarin pa i pagu 1 milion euro. 1 milion shumë? Normalisht, 200-300.000, nëse mon është 1% kartonit me mbaj. Që është me ekipën në Kosovë do të mja ditë vlerën, sa e ka lejtarë, dhe në mos me egzageru. Shumë, po me adhonë mundësin, se nëse po bohen lejtarë, ti po merë ma vonë pare për ti. Qashtu. Alvejan Ramoni është shembulli ma i mirë. Se jo që Prishtina për Zhegrovës. Po, hale merë. Seher transferot në rua. Seher transferot, nëse bohet lejtarë. Po, qashtu edhe Abedin Zvejka ka morë përqindjen transferën e rrasë, ka thonë për këtë nuk pengoj. Po, nuk me shku. U konë ka gja një letësim për lejtarën, se është ka gja stres në kohën e transferit me apo bëhet ajo here apo jashtë Kosovës. Kur shkove ato, qështu do gëveni, klubi, ndryshimi, se realisht edhe ekipet në që lujnë Ligë 2 Zvicrës i kanë shumë ma larë kushtet se ekipet të në Superligës. Ashtu është, dhe më thonë, kur ju më konë Trepshë të Thenon, na nuk kemi pas as fizio kryesor, nuk kemi pa, kur ju më shkua që i kom pa fizio, treningu, fusha, lejtar, shumë profesionist, kështu, dhe më thonë, kom gjithë shumë shqiptar aty. Edhe me thonë drejtë, nuk më kanë britë shumë mirë, i kom pasin a konë 8 shqiptar aty. Dhe më thonë, kur ishë në zhveshtori si me ma shumë kena pas muzikë shqipë se aty. Po, kena pas një gjeneru shumë të mirë, dhe më thonë, ju në konë Shkel Zengash, Ilir Dembole, Dënat Rudhane, Arjan Qallakon, dhe më konë shumë gjenje mirë, edhe nuk e kom pas problem hish mu ambientu, dhe më thonë. Normal, gjithë të fillim është ishtirë se ka pas lejtar që kanë lujt ma shumë se ti, nuk më kanë lënë mu demoralizu hish, më kanë motivu gjithë kohës. Me cëllën e konë ma i lidhë për ty në... Ma dëst. Ma dëst, 3 vjetë ke qëndru, jo shkort. Miri kom pas me krejt, dhe më thë shumë miri kom pas me krejt, Shkel Zengashën e kemi respektu ma shumë, se u konë ma nemër, ka ditë ma shumë, dhe më thë ma shumë eksperiencë. Lejtari komtarës, Shqipnis shumë. Po ma shumë jena konë të lidhë me Dënat Rudhanën dhe Liri Dembole, dhe më thonë jemi konë gjatë gjithë kohës, gjithë jemi konë bashkë të rëndë. Ose ma një mush edhe jeni. Ashtu edhe mas treningu që jemi shku gjithë kemi ongër bukë bashkë, dhe më thonë Dënat Rudhanën dhe Liri Dembole i konë kështu për zemë, se
hera e parë jashtë vendit, me pas ashtu me të pritë si në Kosovë, kanë shumë gjinje mirë. Ja, ti ja kështë ndreq puna vete, te doja ngatë, ke shumë vete pas ke zhetë, te pas ke kry punë mas mirë. Super. E zhvilloni një sezon të mirë dhe afroni shumë Superligës qatë vetë. Që shukon ndjenja që nuk arrin në gjërën e fundit me siguru? Edhe atë kam jetë pengë se kur të zhvillon një sezon të mirë. Shumë të mirë që atë sezon e këne pas. Kështu pozitivisht. Edhe ketë na kina bot tifo për juve, dhe se shumë shqiptarë edhe se në Zvicër që dhe kepi ki 2, 3, 4, po Arau konë ndryshe. Arau ndryshe dhe ko Shqiporin. Po, e ko Shqiporin, Normal u konë na kam jetë pengë gjithve, se e kemi zhvillu shumë një sezon të mirë, gjatë gjithë sezonit jemi konë vend, po deri gjirën e fundit, dhe më thonë vetëm gjirën e fundit e kemi humbë lojën e fundit edhe nuk kemi mujtë mu inkuadru. Ka qenë edhe kupa në stadion, gjithë shikusit, mbas 10 vite u konë mu inkuadru se FC Arau u konë gjithmonë Superligë, ma për para. E normal na ka met peng se me met një histori të klubit, edhe shumë shqiptar, edhe hera e pare, jo nja me fitu një kup. Edhe me thonë drejtën i na demoralizu kogja, mas ati sezonit edhe ka ndodhë shumë largime, Donat, Kevin Spadanu dhe këtë që ju në shku në Superligë. Superligë, po. Pas Araut e bun një hap tjetër 6 muaj lunë masoj edhe mas 6 muaj, do thonë janar vendos mu transferu në Ukrainë të një klub që ka pas shqiptar edhe ma herët. Legjenda si Armend Dallkë është me Debati Curri, Ahmet Januzi, me 2 pejtynëve dhe Venali Tut. Qysh qatë bindi me shku në Ukrainë, ajo konë autute mas pare. Po, se një ven paka shumë Po, më ka binë, do më thonë, projekti se kër më kanë kontaktu, kom folë me drejtorin sportiv Dvorcës, edhe më kanë të regu që fshën kurset e klubit, edhe kom njohë paka shumë klubin për Armendit, Armend Dallkut, edhe Ahmet Januzi, do më thonë Dvorcës. Ata gjatë gjithë karierës kanë luatë, edhe normal i kom kontaktu edhe Armendin, mi pytë se si është klubi, kështu, do më thonë, më ka pëlqy projekti i klubit. Po, tu mos e ditu në qka është për mas aty, veç për mes telefonit, e kështu. Do më thonë vetëm projekte edhe kom dosh se normal në ligën e 2 Zvicrane, kom dosh me lujt në dykon ligën e para, për me bëhopin në Rodës, që me vazhdu tuqja, do më thonë edhe nuk e kom mendu me thonë drejten gjendjen financiare. Jo, nuk e kom mendu, do më thonë ofertën e parë, i kom thonë veç po du me lunë Superligë, edhe me lunë për, e kom posënë për me lunë për kombëtarën e Kosovës. Edhe do më thonë kom vazhdu në Vorsë, kom qëndru vetëm 6 muaj. 6 muaj, po. Sepse edhe kena pas shumë probleme financiare, klubi, edhe kanë arrestu edhe presidentin e klubit. Masi kë ju më shkona aty, me jere kanë arrestu. Që s'pas ka shku morë, si të Araos, s'ka kanë kohë sërë. Ja, nuk janë kohë. Këtë dëryshe, këtë të tërpot për Zvicra, Këtë qëtësi, Zvicra, da fje, lungë krejt. Edhe, do më thonë, tani edhe gjendje kur ju më shku e kom po aqe, që nuk është gjendje me e mirë, e moqme. Nuk është bashkë qitë. Nuk është bashkë qitë, edhe e ku menu edhe gjendje në familje, qysh ata njën, edhe kur i shohin lajmet e kështu. Bili me thonë, dajtëm njera e kanë sulmu qytetin, po për hatër të klubit, kum qëndru e kum vazhdu edhe 2 muaj, deri sa e kena kry sezonë, e kum thonë që nuk muj me vazhdu. Shpejt vjen kalimit e Cellje. Ku je dhe sot, një klub shumë simpatik në Sloveni, që po bën në revolucion bilen në Sloveni, se do mos me ama si Olimpia, si Maribori është largë në tabelë edhe nuk po një kundërshtar. Qysh er puna me shku të Cellje? A kështë oferta tjera edhe pse vendose bashkë Cellje? Cellje u ardhë prej kur i kam të regu agentit tim që po ka probleme në ekipin e Vorsës edhe nuk është bashkë situata bashkë e qetë. Edhe
domethënë nuk ka vanu shumë se e ka kuptua dhe gjendjen tem që shumë konë emocionalisht. Emocionale ata. Edhe me herë ma ka ofru Celin, domethënë, më ka propozu të ekipi i Celis, edhe mi ka propozu 2 ekipe, një ekipe në ligën e Hungarisë edhe në Celi. Po të e morë parasysh Celi vjetu konë edhe në Conference League dhe herin qerek finale. Shumë nalt, ha. Ka hubë me gollaverash kundër Fiorentinës. Edhe kur tu e po parasysh edhe ish në finalet kupes, domethënë direkt shkon në kualifikime për Europa League. Në Europë e sigurt. Edhe kur e posh gjendjen e klubit Celis, e posh edhe çfarë trajneri kanë, më ka bin projekti ty në edhe masi kun full me drejtorin sportiv, edhe me presidentin i në kon video meeting, edhe më ka bin shumë projekti që janë të e bo me lejtor të ri, me trener. E zhvilloni një sezon superior deri tash, këtë pjesën e parë të sezonit, domethënë sezonin vjeshtor me një gollaverash mbi 30 plus, po e ke prit realisht si të nivel të ekipit, edhe pse kallëzove pak që jo janë konë dhe në qerek finali, janë finalit kupës, po e ke prit realisht që shumë niveli naltë i skuadrës Celjes. Edhe atë ka befasu. Para se me shku në Celje, nuk e kom pri që kena me bo ka është dominim të madhe, më thoni na plus 12 pikë largë vendit dytë. Po mas ju më shku, pregaditje e kom po qysh punohet, taktikisht, qysh të ringati, kështu. Edhe kena pos si me thonë kështu, Synim objektive kena pos që me dojtë pas një humbje në ligë. Edhe do më thonë e kemi arrit deri dikun në gjerën e 14 e kena pos as një humbje, po normalisht futbol. Kena pos shumë loj, do më thonë edhe në Evropë ngarkesë, po jenë atë zhvillun një sezon shumë mirë, do më thonë është maj mirin në do një klubin një histori të ligës. Kena mbjen mas shumë të pikë në gjithë sezonis. Edhe të e morë parasysh treneri edhe skuadrën që e kena, besoj që mundëm edhe me arrit venin e por edhe me shu shumë largë në Europë. Qysh është me punu me Alberti Riera, një emën i njohur i futbollit, ka bu karrierë përveç Spanjës edhe të Liverpoolit, të Galatasaray, po dhe si trener, sidomos Sloveni, kur i patëm këtë lojt me Slovenin, që të kallëzova edhe Pajaniz, domethënë e shes që është shumë i famshëm atje për mënyrën qysh e lumë futbolin edhe për çdo suksese që ka pasur edhe vitin e kaluar edhe si vjet. Qysh është me punu me ta? Po, Albert Riera ka emër në Sloveni, do më thonë se ka lu për ekipe shumë të mëdha, Liverpool, Manchester City, Espanyol, po ajo është e bo punën besoj më të madhe si trener se që u konë si lejtar. Edhe besoj që ka me arrit më shumë si trener se ka arrit si lejtar. Se kom po që shë dëmë punën, që shponon video, treningat, e jep shumë rëndësi që shë mu vendos video, bili ka e rrinë në video ka 2 orë. Analizë. Gjatë që se kom po asë në Zvicër, asë në Ukrajinë, asë në Kosovë të kom të orët e kështu. Edhe kom po që e dëmë punën e kështu, edhe është për mua dhe shumë ma letë, edhe është shumë detajist. Ishe vetëm detaje shumë të vogla, po që të bojnë vendosin lojën. Po, vendosin lojën. është shumë, është i përpjek në punë. Kështu është i komunikueshëm, është nervoz në era? Po, nijet që është shumë nervoz, sidomos gjatë ndeshjes është bilikaja nuk mund as me kontrollu veten. Po jashtë fushë është shumë komunikon me lejtar, është shumë pozitiv, edhe nëse bën ndonjë gabim e kështu është vjen direkt full të ti që ka me përmisu bën video analizë privat vesh me ty. Me thonë që me ti përmisu gabimet. Me përmisu ato gabimin. Po. Tha që kur jeni konë para përgatitje, do më thonë përgatitje para sezonale, keni pos objektiv me përfundu pa humbje gjysë sezonin ose sezonin. Po tash me qenë se veç për zhvilloni një sezon tonra si në Evropë, ashtu edhe në Sloveni, a janë rrit apetitet, a objektivi me dveç titulli i kampionatit Slovenis, a keni synime edhe në Conference League?
Po me tregu drejt, tash edhe kur përfitojnë edhe ligë nuk po na duket diçka shumë e madhe se jemi mësuar në Europë. Edhe në Europë, domethënë kur shkova lojën e parë kemi pas kualifikime, domethënë për mu inkuadru në Conference League. E fitum lojën e parë kundër FC Sabah, Azerbajxhan, edhe e pash atmosferën që edhe pas fitores nuk është shumë e mirë se ishim mësuar, domethënë mi shkatru ekipet me lojë, me aksione, kështu edhe e pash aty që këtu kërkesat janë shumë atë maja, duhet shumë ma shumë punë, se po kërkoj ka shumë ma shumë. Në Conference League jeni në play-off, njopi kundërshtore më në mjëro drita, atë ka marrë molli me lumë Fadil Vuhri. Po, normal. Kishe pas qef një ro drita? Po, normal, edhe e posh edhe intervistën e trenerit. Edhe i po qef. Edhe i po qef me neve, kështu që edhe unë po kom qef me dritën, edhe të shumë edhe nivelin e tyne, edhe besoj që ka me konë një ndeshje e mirë, shpesoj që me naron me ta. Jo, i po thët me Euro ju se me Azavmoni kanë lua ta, edhe kanë hup keq, e po menoj që me Juve kanë gjasa ma shumë. Ama është mirë mi këshyr ata dhe lojt e Juve, besoj. Po, është mirë edhe lojt e tona mi këshyr, besoj se e zhvillojnë edhe na një futbol shumë të mirë. Edhe besoj që ka me konë ndeshje shumë e mirë edhe shumë e rëndësishme për mu, është gjithmonë knatësi mu këthy në vendin tënë, në vendin ku je rrit. Edhe kom shumë shok këtu që lujnë për dritën, që edhe kom qef mi mujt. Po ta dyve si për mene, Arbin edhe Liridonin, dy të lejtarë të mirë, po amenon realisht që... Tushën e ke pas të nisë. Po amenon realisht që drita mënët mi u bo konkurencë në rast se vjen një short për play-off. Me të kalzu drejtën, ndeshje që ja kom po dritën këtë sezon, ka me konë ndeshje mirë, po besoj na jena matë mirë, për një nuancë jena pak matë mirë. Menoj edhe taktikisht që jena matë mirë se drita, po ndeshjes nuk I dihet asë një herë, edhe janë dy lojë, play-offit gjithmonë, play-offit nuk I dihet. Unë e kom po që atë lojën që përdojt me Fiorentinën dhe unë ka befasu, jashtëzakonisht se Fiorentina vjetë u konë shumë mirë. I ka pas nëse lejtor këtë gati Huazim, që poni një ekip me Huazime, po Mojzekin e shumë me emna dhe nuk e shëjlojnë, dhe me thonë Fiorentina ditë në të gjartën nejthe u konë, dhe me thonë Fiorentina dhe djetë e fundit në është ta me mira u konë vitin e kalon, se si vjetë lam janë. Po, dhe shprej një gol golaverajë, dhe nuk ka mujtë me shkun që së finale. Te Unistenishat, jo te Unistenishat, po ti ke lujt për këtë grupë moshat, pe ju 16 dhe 21 vlehun edhe kapiten në ndeshje. Qysh e përshkruan këtë udhëtimin tën te grupë moshat e Kosovës. Edhe trajnerat pak apo na fol me cilët ka ra me punu edhe je kënaq më shumë. Po më shumë në gjenerata jemi kënaq, domethënë me këtë trajnerat, po me gjeneratën në 17 edhe jemi kualifiku. Po në letra me trajner Besnik Kollarin, domethënë u kanë ajo hopi po jashtë vendit, domethënë kemi po kombëtarët e fortë kanë qenë atëherë. Edhe kemi fituar lojën kundër Shqipërisë, domethënë me golin tim, po kanë një ndjenjë jashtëzakonshme. Edhe aty domethënë e kom po edhe çish punohet më shumë taktikisht atë se në futboll domethënë gjenerata tu 15 17 zakonisht lejtar veç luajnë. Po. Nuk ju japin shumë po. Nuk I japin shumë rëndësi. Po. Me bota. Mu vendose, mu ngushtuar, mu zenu kurse. Po e çatu e kom po me trajnerin Besnik Kollarin, domethënë më ka ndihmu që me kuptua edhe lojën taktike, u kanë shumë e rëndësishme për neve. Kush janë konë u 17 atërës më duket është hera parë që morën pjesë në një late round Kosova, që hera parë që ka lënë në late round është me Besnik Kollarin. Po, gjenerata dhe më thonë 2002. Jemi konë një gjenerate jashtëzakonshme, dhe më thonë vetën Tusha, unë lartë Avdyli, u konë Hajdin Saliu, tash që lumë Poloni, Valon Zumberi, edhe u konë kapiteni, po. Këtë generatat jemi konë bashkë. Bashkë që po. Edhe shpesh kena thonë që na duhet masi kena kalu ke gjeneratat inshallah dhe te oja. Te oja, po, normal. Te Unistenishat, Faloda e kun kapiten edhe paraqitjet I ka bos
gjitha të mira, domethënë pozitive. Po a je tu e prit një ftesë pe os, me qenë se tash veç edhe të celli je tu lu mirë. Kisha dash me fol njerë veç gjeneratën unë 21 Po, te unë u kon një kohë e jashtëzakonshme, domethënë koha më e mirë, 2 vjeçari më i mirë i karrierës tem u kon aty. Po. E kena pas trenera Frem të Valanin, e kena pas gjeneratën Shokmi që e gjeneratë e ushtatonaj, domethënë. Po kon një atmosferë e jashtëzakonshme shumë pozitive, domethënë nuk ka pas i natë aty hiç. Po. Më ka met peng që e kena arrit domethënë 12 pikë. Po. Gjenerata më shumë që kemi arrit, po nuk kena mujt me thy rekordin e gjeneratës më pashme, domethënë që u kon gjenerata 96. Po. E kemi arrit 2 gjere para përfundimit, domethënë 12 pikë, po 2 gjeret e fundit i hupum. Edhe më ka met peng pe asaj gjenerate që s'kena mujt bilit paktën rekordin me thy të pikëve. Se e kemi kalu një kohë shumë të mirë. Edhe na ka kuptu treneri shumë se na kom pak problematika për gjenerata. A nëse ai ka shef më shumë që është lejtar, i ka shef që janë lejtar ta në karakter kështu që nuk çashtë, domethënë nuk ka qef këtu shumë turta, dhe se pe ka dhën loj do në gone vore, mos më dorzulet. E po normal, ftesën normal çdo lejtar që e pret. Po. Çdo lejtar e pret ftesën edhe është onda e më e madhe e karrierës që me lu për kombëtarën e Kosovës. Po pasi kom kalu gjeneratën në unë jom kon kapiteni, kom zhvillu gjitha ndeshjet, nuk është që kom pas kontakt pe kombëtarës sa, nuk kom ka asë një mesazh që i na tut për qelë, ose në listën rezervë, domethënë e kom prit që blit paktën me kon listën rezervë, i kom kalu gjitha gjeneratat, edhe normal minimumi, minimumi pret. Po besojmë që nëse vazhden me qëtë formë edhe me s'kan ka shkojnë se edhe Konferencë Liga Foda është e praktiku që na e shumë edhe në Super League të Kosovës çdo ndeshje e përcjell. Nëse janë 3 ditë pranë të shtunë e dile, çdo ditë kanë ndeshje edhe e kom pa edhe në sallon e shikoj ndeshjet të Super League-s Kosovë. Edhe shoh shpesh edhe nuk i intereson që cila ndeshje është, kam po që ka shkua dhe ndeshën Dugagjini Malishe. Po normale, jam jashtë vesh me punu, nuk është në dorën time. Dorën time është vesh me punu edhe me bo sa ma shumë statistika, gola, asist, edhe unë besoj shumë që kam më morë edhe mu dita që kam me përfacu Kosovë. Sigur, jam shumë optimist. Edhe me punu, se po besojmë edhe na me talentin që e ki, plus edhe lejtar që vinë pe zinxhirit. Grup mosha i kena, zakonisht i kem, tash e kem shumë lart, Sadrion, edhe ai është një pilejtar. Lindan e Mërllau, Keti ka kalu grup mosha, ti kem Delovën, domethënë ja ka nis me funksionu që ky zinxhiri pej U17, U19, U21 edhe pi vjen koha tani me ardhe edhe te Aja. Se përveç se këtyre senatorëve që ka nis futbollin këtu, Ramoni, Vedati, Rashica, edhe këta kanë lujtë her pas here në grupë moshat Kosovës, her të Shqipnis, po dhe Gallapenin e kem tash, po Raqin e kem. Raqin, po. Kohët fundit ka pas fjallë që mënet edhe Shqipnia me thirë. Bile të Shqipnia te kishe lujtë standard në ashta. Se unë e kom një na lejtar të krahët kem shumë, sulmus kem shumë, edhe kem teknik shumë. Atje ma shumë janë lejtar robotik taktik. Me thonë, në vi, lujnë me Sërbine, as t'i gabim, 90 minuta, as t'i gabim nuk e bojnë. Edhe lejtar të krahët mbrojnë qaq mirë mbrojnë, është e çuditshme. Ka pas kontakte me FSHF-n? Ma shumë këtu zare që kanë qarkullu që përmes menaxherit tim që edhe etniku që kanë bërë kombëtarën, domethënë edhe të njëjtin menaxher, po. Po kontakte direkt nuk ka pas, po përmes menaxherit, domethënë që kanë kontaktu që janë për cilje, po. Domethënë bile një skauti tyne? Tyne ka qenë edhe në ndeshjen me kundër Mariborit, që kam zhvilluar, domethënë ka qenë në stadion. Po kontakte direkte private. Ç'është lujtë gjatë loj? Po mirë, ka qenë edhe asist kum bo. Asist atë ki shumë.
Shumë asit, bile jepin ai gol vetë, Po. mos asit dhe. Qashtu po më thënë edhe familjar, shito ma shumë, po. E ki që do asistet e ki me ma shumë të knoqa. Kreativitetin e kam qashtu ma shumë, po tash edhe pikqyra dhe gollat ma shumë, kështu që duhet. Duhet, po, Duhet. Po nëse vjen ftesa për Shqipnis, edhe tash kjo mungesë e ftesës për Kosovës, a bon me ndru menjen me shqyrtua, e ki opcion të vetëm alo Kosovën. Me mbaz pyet para 2 vjetë, do me thonë kisha thonë që du me lu për Kosovën. Po. Ose mas i kon kalu gjeneratën në 21, po në momentit që ti pret, do me thonë 2 vite, tash më jëmë bo që pe që kemi kalu gjeneratën në 21, edhe normal shkon menja me shqyrtu se po, do me lu për komtarën e Kosovës, do me thonë se edhe për që ata tash jam me dyshe shumë të moja, cilën komtare me zhjith. është shumë e vështirë për mu si lejtar, dhe me thonë se dyja ti kam zemër, edhe nuk i dalloj, po momentin që vjen oferta, besoj që do të me shqyrtu. A i ke ndjek lojtë e Kosovës këto kvalifikime, po besoj që këtë po pajtume që kina bo kvalifikime shumë të mira, jem play-off, qështu ka duk që kjo sezoni komtarës Kosovës? Po, normalisht i kam ndjek gjitha ndeshjet e Kosovës, dhe me thonë, krejt i kam shiku, besoj që pas National League që u inkuadrum Ligën B, dhe me thonë, u ka një atmosferë pak më ndryshe, dhe me thonë, edhe me ardhen e trenerit Foda, besoj që jemi shumë atë mirë, edhe në disciplinë edhe taktikisht, edhe i kanë kallëzu ko gjatë do lojtë mira, tash bilit fundit me Suedin, Zvicrën, dhe me thonë, i kom pa që është ma ndryshe të funksionu sistemi i lojës të Kosova, edhe im kon shumë i knaq qysh kanë lu leta, se kom shumë shok aty edhe i pës qysh është treneri, kështu, më të regojnë që sidomos taktikisht është shumë i mirë. Që që kam prinë Sloveni fitorin e Kosovës, a u befasuna i më tjerë keku përzirë se tha na rrahën sportivisht edhe na mujten. Me të regu drejt ata vetë se kanë qenë pak dërzum, edhe të e marë parasysh ekipen, ata theshin që jojnë edhe individualisht shumë atë mire e mërshën parasysh Amir Ramanin e Don Zhegroven, edhe i kom atë dy letarë në ekipin tem që lujnë e kështu, edhe më theshin që kina me pos shumë problem. Po kur e kam po mas lujës të parë në Kosovë, ata kam pos pak shpresa, se u koni lujë si e barabartë. Bile na rrezikojnë më shumë ata. Po do më thonë Sloveni, Kosova e kallëzoj që jena shumë atë mirë se Slovenia, komtarja Slovenisë këtu eliminatore. Do më thonë kemi kallëzu shumë lujë më atë mirë se ta. A kem gjosa në play-off në tash një kundërshor si Slovakia, nështë ta paka shumë i përafërt me Slovenin, Slovakia, Shush ishe gjosat e Kosovës për kualifikim kupën e botës, edhe në rast të eliminimit të Slovakis, kundërshtari ma i mund shumë, po besujmë që është Turqia. Qysh ishe, ka gjosa Kosova me plëcu këtë andrën e madhe çdo shqiptari me qenë pjesë e botërurit? Po për deri sa ka arrit deri qëtu, deri në play-off, normal që ka gjosa, po është shumë e vështirë. Besoj unë, do të me po edhe realitetin kështu. Po shpresoj shumë që vazhdon me lujt që shka lujt deri këtu eliminatore dhe shpresoj që kena mi pas rezultat të mira dhe pozitiv. Nuk është shumë e rëndësi qysh lujna, do me thonë këto dy ndeshje, po i shkon ondra këtë gjithë shqiptare, do me thonë mu kualifiku Kosova dhe besoj se gjosat janë, por janë 50-50. Në Slovakin 50-50, a? A në përgjithësi? Menoj, besoj që në lojën tjetër dytën këshëm pas ma shumë gjosa, se masi motivojnë, a dhe lujna mrena, dhe me thonë loja dytë është më fadil vokë, është më ndryshe, kur i kishë i kusë vendas. Shpresujme na i... A dhe për cilë Superligën e Kosovës? Po, zakonisht, lojt kur kam i për cili, se ka shumë shok të që lujnë, dhe me thonë për ekipet e Kosovës, edhe sa ka mundësi i për cili. Qysh të ka doket, qysh për doket liga? Ti je dalë shumë i ri, nuk të ka ra me lu shumë Superligë, dhe me thonë gjysë sezoni që folëm, po qysh për doket liga, që ta e shet që ka rritje,
Për dallim pe kohës kur je konti. Po. Do me thonë edhe masi kur kom shkone, liga nuk u kon shumë taktikisht, do me thonë, edhe tash sidomos kur e shon televizor është shumë më ndryshe taktikisht ka përparu shumë. Mendoj që kjo u ardhur edhe për shkak të lirdajës, do me thonë, disa trenerëve këtu që kam pru, do me thonë, punë mentalitet ndryshe, edhe tash kur e këshyri lojnë është thëmë ka herë zdi akum lojnë në herën këtë liga, a u konë qështu, do me thonë se është, do me thonë, u fërtu shumë, shumë kongritje. Cilat ekipe po të pëlqejnë? Me ardhen e trenerit Kra, do me thonë, Ballkanit 3 ndeshjet e fundit që i kom përcjell, jon konë shumë të mira, edhe Dugagjini, do me thonë, 5 xherët e fundit më kalon për shtypje shumë të mira. Po vre, nuk po hup. Nuk po hup, edhe gjatë sezoni barabart. Barabart. Çdo vjet jena mësume po ose një lider të u distancu më herët, ose një ekip që veç e ka prish kampionatin. Po tash, do me thonë, një 3-4 ekipe që monën nuk i di e cila monët me përfundu, se është edhe Ballkani e mirë, edhe Drita, edhe Prishtina, edhe pse lojtë e fundit jo që është mirë, po. është nalë që të dërë. Po tash po besoj që një anar. E vështrejna ve këshyrë, se na jena me hi vështreja, po kem qef, se ndryshe është kur vështreja në Super League, ekipët shkojnë let musafir me fitu ato, është bashkë Liria, dhe me thonë, një vyndë që ekipe që kanë edhe të shikus në 2000 veta si esin korë, dhe me thonë, edhe e ka bu një sezon të mirë, vështreja në venën e parë, në ligën e parë, vitin e kalun për pak, nuk mujti për do penalti, në barazh, të parën e fitoj dytën me penalti. Qështu ka duk vështreja dhe apja për cilë se i qesëm ka në lojtë e ligës parë në televizor? Po, zakonisht kur janë në televizor i për cilë, po edhe kur po janë pauza e kombëtare, zakonisht kemi pushim, 3-4 ditë, edhe liga e parë tash po zhvillohet, edhe sari kom pushim gjithmonë, edhe nëse lunë mrena apo jashtë, kur jam Kosovë gjithi për cilë Kosovës. Shtu na jena të fastë të vështres, na jena të flakë, dhe dojna shumë klubin, edhe pse ka klubi pak probleme ka tash, po ka të regu shumë lojtë mira në këtë gjysmë sezonën e parë, dhe më thonë jemi vend parë. Po, besën që po kthehet. Shpresoj se mas shumë të e meritojnë të fastë të vështres që nuk e lojnë klubin asë njëherë, dhe më thonë shkojnë e për cilën, çdo lojë, dhe më thonë qyshtë ati ma qëtë minimumi 2000 shikusa. Ekipa. Milot, këthejmë edhe pak të forma ju të ekipi. Je të i zhvillu këta 6 mujtë e por një kampionat perfekt, po a ka pos në interesim, a synimi vetëm me përfundu këtë sezon me celljen? Jo, synimi kryesori imi është që me përfundu sezonën deri verës, pastaj nëse vinë ofertat edhe më në mi shurtu, po kom dosh me përfundu një sezon komplet me cellën, edhe me po qysh po zhvillu në si lejtare, edhe tash deri verës besoj që do të rria aty edhe i shirtojnë verës dhe me thonë ofertë. Çfarë objektivi ki për të ardhmen? Cili kampionat menon që të kish për shans me cilën ekip madhi? Po me Barcelonën. I mas luftës. Ja, edhe para luftës me Barcelonën. Po synimi jam kryesor i karrierës tam është me luft. Synimi kryesor është në top 5 liga, edhe i dyti është top 5 ligat kryesore. Po. Dhe me thonë edhe unë menoj që mu kish përshtot ma shumë Spanjol, dhe me thonë se jam ma teknik, ma kreativ, po nuk e përjashtaj mundësi nëse vjen oferta dhe kështu. Lejtarë për Slovenisë shkojnë shpesh në Gjermani, transfere bojnë në Gjermani, unë e besoj që edhe Gjermania tu ishtë përshtat, Liga e Gjermanisë. Është pak ma fizik. Është ma fizik, po besoj e kom përmisu të defanzive, dhe kësha mujnë ashtë se e shë që shumë lejtarë Sloven gjithmonë ka pos në edhe Gjermania shikon Slovenin është një për ligat që i këshyrë për me morë lejtarë që dhe mos të ekipet që janë pe i vehenet po thëmë 7 ma poshtë që këshyrin me një transfer ma të lirë se së në konkurrojnë me tjerat me Bayern me Dortmundin e problem
Pilot, faleminderit shumë që ke gjetë kohë. U kënaqem të bëj muhabet, qysh e thash edhe në fillim ti je i ri, edhe e ki karrierën përpara, shpresojmë që mas një kohë mu taku dhe me fol për sukseset e tua tjera. Faleminderit edhe juve. Është kënaqësi me konë këtë studio. Është pak më ndryshe për studios. Faleminderit shumë. Na pa harru mi përmend edhe sponsorat tanë që bëjnë të mundur këtë podcast si Golden Eagle, Air Munich dhe Xfis. Ndërsa me juve shikues të nderuar jemi në javën e ardhshme.